Shikues ndërruar, ju përshëndesëm, ne jemi së bashku me lajmet kryesore. Kryesia e Partisë Demokratike caktoi pas surprizat 12 drejtuesit politik në qarqe, ashtu siç pritej drejtuesit e rishtuar Kra Berishës që në ndarje të rrugëtimit me Bashën do të udhëheqen politikisht disa nga qarqet kryesore. Kryesia e Partisë Demokratike mbledhur me videokonferencë nga Sali Berisha në arrest shtëpie për aferën Partizani caktoi pas surpriza 12 drejtuesit politik në qarqe, ashtu si që pritej i drejtuesit e rështuar Kra Berishës, që në ndarje të rrugëtimit me Bashën, do të udhëheqin politikisht disa nga qarqet kryesore. Belind Këliqi, pavarësisht se ishte një kandidat humbës në zgjedhjet lokale për Bashkinë e Tiranës, do të jetë tashmë drejtues politik i të gjithë qarkut. Luciano Boçi, pasi la mandatin e deputetit një vit më parë për të kandiduar për Bashkinë e Elbasanit, ku po ashtu doli humbës, tani do të drejtojë qarkun e Shkodrës, bashkitë e cilën vitin e kaluar për herë të parë në pluralizëm e fituan socialistët. Eno Bozdo është konfirmuar në Berat, ndërsa surprizë ishte delegimi i Ivi Kaso në qarkun e Korçës, pozicion të cilin më parë ka mbajtur Edmond Spaho. Ervin Saliani, i cili u dhoqi fitore në Partisë Demokratike në Bashkinë e Kavajës, një ndër të paktët bashkitë të fituar nga opozita, do të drejtojë fushatën elektorale në Elbasan. Qark të cilin më pare ka drejtuar Gazmend Bardhi, i cili është saktuar të drejtoj fushatën elektorale në Fier. Më pare qarku i Fier drejtor nga Luan Baci. Në Lesht të rikthehet Agron Gjekmarkaj, qark të cilin doli deputet në zgjedhjet parlamentare të vitit 2021. Gjelal Mziu, i cili fillimisht u rështua Kra Bashës pas ndarjes së Partisë Demokratike, por kaloi sërish në mbështetje të Berishës, është rikonfirmuar në qarkun e Dibrës. Në Kukës është konfirmuar Flamur Hoxha, ndërsa Tritan Shehu do të drejtoj sërish Gjirokastrën, Bujar Leska i Vlorën e Oert Bylykbashi sërish Durrës. Një ngjarje e rëndë kriminale e vrasjes brenda familjes u zbulua pas 3 javësh hetimesh nga policia e Durrësit. Esmerald Balla, 30 vjeç, vrau të atin Enver Balla dhe më pas e hodhi në një pusë në përpjekje për të humbur gjurmët. Një ngjarje e rëndë kriminale u zbulua pas 3 javë hetimesh nga policia e Durrësit, e cila arriti të zbardhë vrasjen brenda familjes. Ngjarja që tronditi opinionin publik nisi kur 2 ditë pas krimit me 15 gusht, një 30 vjeçar raportoi zhdukjen e babait të tij. Esmerald Balla, 30 vjeç, nga fshati i Shënavlash, kallzoi në polici me 15 gusht se jati Enver Balla, 62 vjeç, ishte larguar nga banesa me një grua të panjohur dhe se që nga ai moment nuk ishte mundur të lidhej më me te. Esmerald Balla shprehu dyshime se kjo grua mund ta kishte vrarë babain e tij, pasi ai kishte marrë dhe kursimet e familjes që do të investoheshin në shtëpinë që po ndërtonin për familjen e Esmeraldit, që pret fëmijën e tretë. Familjarët e të afërm janë tronditur nga ky krim i rënd, vrasja dhe fsheja e kufomës. Detajet e reja janë zbardhur nga krimi që tronditi Durrësin. Esmerald Balla, 30 vjeçari, i cili vrau të atin, ka rëfyer paratuesve se nuk ka qenë qëllimi i tij të vriste të atin, por se gjithçka ka ndodhur në mënyrë aksidentale. Esmerald Balla, 30 vjeçari, i cili vrau të atin dhe më pas e hodhi në një pusë në përpjekje për të humbur gjurmët, ka rëfyer detajet e reja nga krimi që tronditi Shënavlashin. Ai deklaroi paratuesve se nuk ka qenë qëllimi i tij të vriste të atin, por gjithçka ka ndodhur në mënyrë aksidentale. Ne kemi një ferm të vetme të vogël dhe aty punonim të dy me baban dhe pjesëtarët e tjerë të familjes. Gjërat nga ana ekonomike po shkonin shumë mirë dhe s'kishim asnjë problem, pasi secili e bënte detyrat e veta. Unë po ndërtoj një shtëpi të re pranë asaj që jetojmë dhe punimet kishin ecur shumë mirë. Neve në shtëpi nga puna disa vjeçare kishim një sasi afro 75.000 euro. Ditën e ngjarjes shkova të merrja lekët pasi sipërmarrësi i punimeve. Kërkoj pagesën sepse kishte mbyllur punën për cilën kishim rënë dakord. Shkova te vendi për të marrë paratë dhe të paguaja dhe të konstatoja se mungonin 75.000 euro. I them babait ku janë parat, se di më tha. Kasaforta ishte dëmtuar me mjetet forta, ishte hapur. Aty nisëm të debatonin. Unë të vras, më tha, dhe mori pistoletën dhe ma drejtoi. Në një moment ju afrova dhe u kapa me duar, në momentin që po u përpishja. Ja ishte nga dora pistoletën, ajo u shkrep, ka deklaruar fillimisht Esmeraldi, duke vijuar më tej rrëfimin e tij. Esmeraldi deklaroi se nuk kishte për qëllim ta vriste të atin dhe konsideroi aksident. Sipas të dhënave të publikuara nga Instat, dy tregues kryesorë, indeksi i çmimit të prodhimit dhe indeksi i çmimit të importit, janë luhatur në drejtime të kundërta. Sipas të dhënave të publikuara nga Instat, dy tregues kryesorë, indeksi i çmimit
të prodhimit dhe indeksit çmimit të importit janë luhatur në drejtime të kundërta, ndërsa prodhuesit përballen me rritje të vazhdueshëm të kostove të prodhimit. Importuesit kanë prodhuar një ulje të çmimeve. Konkretisht, indeksi çmimeve të prodhimit ka shënuar një rritje për 1.7% në tremujorin e dytë të vitit aktual, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, ndërsa indeksi çmimeve të importit shënoi ulje me 1%. Brenda seksionit industri përpunuesi rritja më e madhe e çmimeve rehet në aktivitetin prodhimi produkteve të duhanit me 3.8%, nga ulja më e madhe e çmimeve vërehet në aktivitetin përpunimi tekstileve me 3.2%, pasuar nga prodhimi produkteve minerale jo metalike me 2.3%. Nga ana tjetër, indeksi çmimeve të importit në tremujorin e dytë 2024 arriti 108.3 kundrejt vitit 2021 si periudha bazë me një ulje për 1%. Shohim se çmimet e importit janë kandalsuar dhe më tej për gjatë tremujorit të dytë të vitit, një vit më parë ky tregues paraqitur me një rritje të barabart me 0.2%. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës së Kosovës u ka bërë thirrje të mërkurën vonë shtetasve në Kosovë dhe mërgatës kosovare të shmangin pikarimit kufitar mes Kosovës dhe Serbisë. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës së Kosovës u ka bërë thirrje të mërkurën vonë shtetasve të Kosovës dhe mërgatës kosovare të shmangin pikalimet kufitare mes Kosovës dhe Serbisë gjatë udhëtimeve të tyre transit për shkak të palëmërimeve për bllokimin e rrugëve në Serbi që çojnë drejt vendkalimeve kufitare këtë javë. Në një njoftim në Facebook, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës tha se një ashtu quajtur kështrill organizativ për bllokadën në Serbi ka bërë të ditur se me 6 shtator ka ndërmend të bllokojë rrugët që çojnë drejt vendkalimeve kufitare me Kosovën. Ajo kërkoi të gjithë qytetarëve dhe pjesëtarëve të mërgatës që të ndjekin me kujdes zhvillimet dhe paralajmërimet të reja lidhur me situatën dhe të informohen vetëm nga burime zyrtare të institucioneve të Kosovës për të shmangur dezinformatat dhe lajmet e rrem. Ky njoftim vjen në një kohë kur autoritetet e Kosovës e kanë zemëruar Serbinë me një sërveprimesh që i kanë ndërmarrë në veri të vendit, pjesë e banuar me shumicë serbe, duke nxitur dhe kritika nga bashkësia ndërkombëtare. Javën e kaluar qeveria kryeministit Albin Kurti i mbylli 5 institucione paralele serbe në 4 komunat me shumicë serbe, për të cilën tha se vepronin në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën e vendit. Kryeministri i Serbisë Miloš Vučević ka thënë sot se të gjithë punonjësit e institucioneve serbe janë thirrur në pyetje, gjë që tregon se Albin Kurti vazhdon presionin dhe terrorin për t'u bërë të qartë serbëve se nuk mund të qëndrojnë dhe të mbijetojnë në Kosovë. Kryeministri i Serbisë Miloš Vučević ka thënë sot, duke folur për bllokimin e institucioneve serbe në veri të Kosovës nga policia e Kosovës, se të gjithë punonjësit e institucioneve serbe janë thirrur në pyetje. Kjo gjë që tregon se institucionet e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti vazhdon presion dhe terror për ta bërë të qartë serbeve se nuk mund të qëndrojnë dhe të mbijetojnë në Kosovë. Në thel po krijohet një atmosferë për ata që nuk mund të shikojnë atje, dhe pasaj disa nga Serbia qendrore shkojnë dhe thonë se tani Beogradi do t'i zhvendosë serbët nga veriu në rajonin e Rashkës dhe do të bëjë një hyrje që nëse serbët, Zoti na ruajt, do të bëhen nga Kosova. Në fakt është ide e Beogradit, është një situatë shumë e vështirë. Ne jemi të pakënaqur, ju e dini që nuk mund të bëni gjithçka që do të bëni normalisht për shkak të rrethanave, tha ai. Vučević theksoi se Serbia ka dy opsione: të hyjë në konflikt ose të luftojë politikisht dhe diplomatikisht, gjë që sipas tij duket e pamjaftueshme për opinionin, sepse gjithçka varet jo vetëm nga Serbia, por edhe nga ata që e mbështesin pavarësinë e Kosovës. Leoni Kurti të ndaloi praktikisht dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Siç tha ai, Serbia merr përsi për gjithçka duke thirrur, duke bërë presion, duke folur, duke treguar e duke dhënë dëshmim me faktin se lista serbe është takuar me ambasadorët e vendeve të Kuintit, me faktin se serbët kanë pasur një protestë paqësore, me faktin se serbët po bëjnë rezistencë paqësore në Kosovë. Serbia po bën të gjitha përpjekjet e saj diplomatike që dikush t'i thotë Kurti të ndaloj. Forcat e NATO-s në Kosovë ka kërkuar nga serbët që t'i shmangin veprimet që mund të krijojnë tensione në vend. Forca e NATO-s në Kosovë në një përgjigje të mërkurën ka kërkuar nga serbët që të shmangin veprimet që mund të krijojnë tensione në vend, pas paralajmërimeve të fundit se do të organizojë barikada në të gjitha pikat kufitare të Kosovë-Serbi. Në një deklaratë me shkrim për televizionin pas tyre zhvillimeve, misioni paqëruajtës ka thënë se është e rëndësishme të shmangë veprime që mund të krijojnë tensione të panevojshme në të gjithë vendin, duke shtuar më tej se ky është çelësi për sigurinë e qëndrueshme në Kosovë dhe për stabilitetin rajonal. Ndryshe, zyrtarët e institucioneve paralele të Serbisë në Kosovë kanë paralajmëruar se më datën 6 shtator do të organizojë barikada në të gjitha pikat kufitare, disa ditë pas mbylljes nga autoritetet e Kosovës të 5 institucioneve paralele serbe që kanë vepruar ilegalisht në veri të Kosovës.
E përkundër se situata e përgjithshme në pjesën verore të banuar me Serbetnik është më e qetë pas ngjarjeve të vitit të kaluar, akoma perceptohet tensioni, tension për shkak të numrit të madh të çështjeve të pasjedhura. Në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve midis të dyja vendeve, Kosovës edhe Serbisë, ka thënë Matej, forca e NATO-s në Kosovë KFOR, në një përgjigje, ku ka kërkuar nga serbët që të shmangin veprimet që mund të krijojnë tensione në gjithë vendin. Shtetet e Bashkuarat Amerikës kanë ngritur akt akuzë kundër dy menaxherëve të një televizioni shtetëror rus dhe kanë akuzuar Kremlinin për kryerjen e një operacioni të fshehtë për të ndërhyrë në zgjedhjet prezidenciale të nëntorit në SBA. Shtetet e Bashkuara kanë ngritur akt akuzën kundër dy menaxherëve të një televizioni shtetëror rus dhe kanë akuzuar Kremlinin për kryerjen e operacionit të fshehtë për të ndërhyrë në zgjedhjet prezidenciale të nëntorit në SBA. Prokurori i përgjithshëm Merrick Garland tha se televizioni rrotënjohur më parë si Rusia Sot dhe dy menaxherët e tij me bazë në Moskë kanë orkestruar një skemë me vlerë 10 milion dollar për të krijuar dhe shpërndarë përmbajtjen e shtetërorëve amerikanë me mesazhe të fshehta qeverisë ruse. Garland gjithashtu njoftoi se Departamenti Amerikan i Drejtësisë ka konfiskuar 32 domene interneti të përdorura nga aktorët rusë pjesë operacionit dyshuar për të ushtruar ndikim. Synimi i Moskës ishte të siguronte një rezultat të paravëlqyer në garën prezidenciale mes Trumpit dhe Harrisit. Ai, Kremlini e ka përdorur rrethën dhe platformat online që i mbështet për t'i targetuar edhe votuesit amerikanë dhe dezinformatat, tha departamenti. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se qëllimi i inkursionit bevastishëm në rajonin jugor rus Kursk të nisur muajin e kaluar është kapja e tokave dhe trupave ushtarak për këmbim dhe që Kievi nuk ka nevojë për tokën e Rusisë. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky ka thënë se qëllimi i inkursionit të befasishëm në rajonin jugor rus Kursk të nisur muajin e kaluar është kapja tokave dhe trupave ushtarak për këmbim dhe që Kievi nuk ka nevojë për tokën e Rusisë. Nuk na duhet territor rus, ka thënë Zelensky. Operacioni ynë ka për qëllim rikthimin e integritetit territorial. Ne kapim trupa ushtarak rus për t'i këmbyer me trupat ukrainas, ka thënë ai. Ne u themi atyre, shikoni, neve na duhen ushtarët tanë në këmbim me ruset, e njëjta logjik është dhe për territoret. Nuk na duhet toka atyre. Prej nisjes e inkursionit në rajonin Kursk, në fillim të gushtit, Kievi pretendon se ka fituar kontrollin e mbi 1200 kilometrave të territorit rus. Në raportimet paraprake janë dhënë sinjale që Kievi synon që përmes këtij operacioni të pozicionojë vetëm në mirë. Në rast të nisjes së bisedimeve për paqe, Ukraina, si dhe analistët, kanë sugjeruar se përmes operacionit ushtarak është mësuar të tregohet dhe rusëve për situatën e luftës së nisur prej Moskës. Inkursioni në Kursk përbën pushtimin e parë të huaj të territorit rus prej luftës së dytë botërore. Të shtona me armëzjarri janë regjistruar në shkollën e mesme në Gjorgja në SBA, ngjarje e cila ndodhi mëngjesin e sotëm ka rezultuar në vdekjen e 4 individëve dhe plagosjen e 9 të tjerëve. Në një incident tragjik që ka trënditur komunitetin e Apaleçi në Gjorgja, SBA të shtëna me armëzjarri janë regjistruar në shkollën e mesme të qytetit, ngjarje e cila ndodhi mëngjesin e sotëm, të rezultuar në vdekjen e 4 individëve dhe plagosjen e 9 të tjerë. Të plagosurit janë dërguar në spital të ndryshme në rajon për trajtim, ndërsa disa prej tyre janë raportuar në gjendje të rëndë. Sipas raportimeve nga BBC, autoritetet kanë konfirmuar se autori i dyshuar i sulmit është i gjallë dhe aktualisht ndodhet në para burgim. Identiteti i tij nuk është ende publikuar, ndërsa hetimet për motivet e këtij akti të dhunshëm janë në vazhdim. Policia dhe ekipet emergjente kanë punuar për të siguruar territorin dhe për të ndihmuar të mbijetuarit, ndërsa prindrit kanë arritur të ribashkohen me fëmijët e tyre që ishin në shkollë gjatë ngjarjes. Terreni i shkollës është tani i sigurt dhe autoritetet kanë filluar një operacion të gjerë hetimor për të zbardhur rrethanat dhe motivet e këtij sulmi. Prokurori i përgjithshëm i SBA-s ka deklaruar se qeveria është ende në fazën e mbledhjes së informacionit dhe po ndihmon në koordinim përgjegjës ndaj krizës. Ky incident i rënd ka ngjallur një shqetësim të madh në komunitet dhe ka tërhequr vëmendjen e liderëve lokal dhe kombëtar që tani janë angazhuar për të ofruar mbështetje dhe ndihmë për ata që janë prekur nga kjo tragjedi. Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, bashkë jemi sërish në edicionin e radhës.